E rritur dhe shkolluar në Prishtinë, sopranoja Marigona Qerkezi arriti të bëhet kosovarja e parë që ngjiti shkallët e Teatrit Nacional të Tokios. Nga opera Don Giovanni e Mozartit, në rolin kryesor të Donanas, ajo ka shfaqur zërin e saj të fuqishëm para mysafirëve profesionistë të Japonisë. Dhe aty patëm 5 shfaqje, të cilat shkuan me shumë sukses, kisha kënaqësin të ndaja skenën me kolegë edhe me dirigent në regjinë e profesionistëve të shquar të botës operistike. Dhe ishte debutimi im në atë teatr edhe debutimi i rolit, që ishte një ngjarje shumë e rëndësishme për mua edhe jam shumë e lumtur që shkoi gjithçka mirë. Qerkezi është shembulli i asaj se arti arrin përtej diskutimeve të përditshme dhe para gjykimeve shoqërore. Ajo mori vëmendje të madhe në skena teatrore të Moskës në Rusi e Barcelonës në Spanjë, pavarësisht marrëdhënieve diplomatike të këtyre dy shteteve me Kosovën. Vërtet është fakt surprizues ndoshta për plot qoftë publik, qoftë edhe të pranishëm kur dëgjojnë se nga vi. Edhe në shumicën e teatrove, mos të gjitha, por në shumicën e tyre jam e para nga Kosova që performojnë ato skena. Debutimi që thot se i soli fat në jetë është sërish nga një vepër e Mozartit, opera me titullin Flauta Magjike. Me rolin e mbretreshës senatës përveç solo këndimit, ajo tregoi aftësitë e saj edhe në flaut. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë.